Tani, unë këto i marr krejtësisht të pavlerë. Sali Berisha udhëhoqi fushatën më të bukur të jetës së tij. Dhe se çfarë mund të ketë pëshpëritur njëri apo tjetri, ajo është punë e tyre. Por secili prej kandidatëve ka patur si detyrë të bëjë maksimumin që mund të bënte, ndonëse Sali Berisha kishte deklaruar që me Edi Ramën nuk ka nuk ka zgjedhje të lira. Dhe ata të cilët besojnë se Edi Rama mund të bëhet zgjedhje të lira ose se farsa elektorale mund të fitohet, ata nuk kanë ABC-në e procesit zgjedhor. Nuk njohin. Pyetja e dytë, zoti Berisha, si ndiheni juve si politikan tashmë i 35 viteve në Shqipëri, teksa kryeministri i vendit Edi Rama që prej vitit 2013 nuk u, pra përveç 2013-ës që ka pas një program më pas nuk ka pas më program, por në çdo palë zgjedhje, edhe kur ishte Lulzim Basha thoshte pas tij është Sali Berisha dhe ndërkohë edhe në 2021-shin dhe në 2023-shin dhe në 2025-ën lajtmotivi i tij apo programi i tij kryesor është Sali Berisha. Po. A është kjo, sepse kjo në tek socialistët për ta përmbyllur dhe si pyetje, sondazhet e socialistëve dalin që tek socialistët Sali Berisha nuk fiton. Po. E vërteta është se tek Sali Berisha ata dështojnë. Se siç e shef ti, po i bëhet gjyqi farsë elektorale. Çfarë do sjellë? Kjo do sjellë, pa diskutim. Kjo do sjellë mungesën e legjimitetit të qeverisë dalë prej saj. Dhe natyrisht, detyra e Sali Berishës është të faktojë shqiptarëve se u janë përballur dhe s'është e para, janë disa. Por bashkë me shqiptarët dhe komunitetin ndërkombëtar, Sali Berisha ka një mision, të rikthejë votën e lirë. Ky mision i rikthimit të votës së lirë është mision historik, është mision epik. Sot nuk ka shqiptar që i thotë votës votë, që i thotë lirisë liri, që nuk pranon farsën, se këtu ndodhi një farsë elektorale dhe se me farsa nuk ka të ardhme, ka të shkuar. Farsat nuk i fiton opozita. Ndaj dhe ajo që po bëhet, besoj unë, po bëhet gjyqi i farsës. Natyrisht, në kushte të vështira. Pse? Sepse mediat të cilat duhet të jenë në krye të kësaj beteje janë të rrjeshtuara në fushatën e dezinformimit, pjesa dërmuese e tyre, në fushatën e dezinformimit të qytetarëve, të mbrojtjes narkoshtetit, kur del tjetri në media dhe thotë si mund të flitet për narkoshtet, në një kohë kur e gjithë bota flet për narkoshtet, në një kohë kur institucionet më serioze të krimit, a nuk erdhi para një jave, fal, para 3 javësh një dërguar i Departamentit të Drejtësisë dhe tha të luftoni kartelet. Po çfarë është narkoshteti? Narkoshteti është shteti i karteleve. Këta s'kanë njohuritë më elementare në qoftë se nuk notojnë vetë në para droge. Pra, ç'është narkoshteti? Narkoshteti është kur Taulant Ballën e emërojnë bandat, ministrin e Brendshëm. Kur drejtorin Matrix e emërojnë bandat. Kur vëllai i ministrit të Brendshëm Fatmir Xhafës vazhdon trafiqet nga Vlora. Narkoshteti është kur thuaja Olsi Rama një me bandën e Xibrakës, me kartelin e Xibrakës, dhe thot ishte si ishte, thot gjykasi. Pra këtë narkoshteti, narkoshteti bërë nuk ka. Ky është narkoshteti. Narkoshteti janë kush është ky i verbër, kush janë këta të verbër, që thonë nuk shoh narkoshtet, po kullat çfarë janë? A e dini që vetëm këtë vit, vitin që kaloi, janë investuar Janë janë marrë janë marrë nga taksa e ndërtimit 290 milionë euro. Janë investuar 1 miliard e 770 milionë euro në ndërtim në një vit. Çka do të thotë që në 5 vite shkon në 8 apo 9 miliard. 20% nga bankat, të gjitha nga nëntoka. A nuk është narkoshtet rënia e euros me 30, 35%? Dhe mbyllja qindra mijëra sipërmarrjeve fason dhe sipërmarrjeve të eksportit. Dhe këta, këta u habitën kur unë fola për narkoshtet. Turp. Ndaj dhe nuk e kishin hallin tek narkoshteti, kishin hallin te zgjedhjet këta. Se aty u bë, aty u bë gjykimi i zgjedhjeve. Këtu e kishin gjithë hallin.